Vizimet e bardha të padukshme ose të zbehura a thuaj se totalisht janë faktor që ndikojnë negativisht në sigurin e këmbësorit në rrugët e dursit. Ky problem ushtohet listës e gjatë të anomalive, si që është trafiku i pa disiplinuar, semaforët i ashtë përdorimi, zhurmat e borive të makinave, pusetat e hapura e të tjera si këto, të cilat i gjenë në gjdo shesh rrug dhe rrugit së të dursit. Këto pamje i takojnë njërës prej zonave më qëndrore të qytetit, si që është aji muzeu të dëshmorve. Qytetarët përbalen gjdo dit me reziku e jetës të kësa eci në rrug. Kjo gjendje shpesher vjen edhe për shkak të keq menadgjimit apo të mungesës së kujdesit minimal nga ana e institucionave përgjese për menadgjimin e rrugbe dhe të sinjalistikës rrugore. Prandaj siguria në rrugë vazhdon që të jetë kërcënim për jetën e çdo qytetari, sidomos për fëmijët. Janë të shumta institucionet arsimore që kanë dalë në rrugët kryesore. Prandaj edhe mungesa e sinjalistikës apo e mosvendosjes së elementeve për katës, siç është një tabel që identifikon se aty gjendet një institucion arsimor dhe duhet paralajmëruar ulja e, e shpejtësisë apo vizimet e bardha që janë të domosdoshme, mungojnë. Kjo situat është këthyër në një makth të vërtet për nëzonësit dhe prindrit e tyre, pensionistët dhe gjdo qytetarë që i bje rasti të kaloj në rrugët e dursit.